Sot u paraqitëm për herë të 12 në SPAK me kallëzime penale, përveç 10 kërkesave të ndryshme që kemi bërë, procedurale. Kallëzimi i sotëm është kundra ambasadorit të Bashkimit Evropian, zotit Luigi Soreka, i cili në bashkëpunim me kryetarin e Bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj, ka ushtruar ndikim të paligjshëm në gjykatën kushtetuese në lidhje me çështjen e teatrit. Ashtu siç e kemi denoncuar më herët, më datë 16 qershor, ditën që zhvillohej seanca e teatrit kombëtar, në gjykatën kushtetuese është paraqitur zoti Soreka në një takim të pa bërë publik, në një takim pa protokoll, të një takimi i cili u mbajt i fshehtë edhe mbasi e denoncuam ne, dhe ajo çka është më e rëndësishme se zoti Soreka është larguar në ambientet e pasme të gjykatës kushtetuese. Takim të cilin e ka konfirmuar edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë, ashtu dhe gjykata kushtetuese. Në një kohë në fakt që ne, Alianca, prisnim një informacion të detajuar në lidhje me këtë takim, një transparent publike në lidhje me objektin e diskutimit të këtij takimi, u ndeshëm me një sulm jo etik, jashtë standardeve, të një ambasadori ndaj Aleancës, në një kohë që ne në asnjë moment nuk kemi shpifur, sepse nuk është shpifje për sa kohë që takimi u pranua. Pra, ne nuk shpifëm asë takimi është bërë me datë 16 qershor, asë kjo datë i korespondon seancës e teatrit, asë zoti Soreka ka ndetur një orë në takim me kryetaren e gjykatës kushtetuese, asë zoti Soreka është larguar nga dera e pasme e gjykatës, asë ky takim u mbajti i fshehtë nga sytë e publikut. Kështu që ne, Alianca për mbrojtjen e teatrit, në referim të dispozitave ligjore, e shikojmë si një konsumim të veprave penale nga ana e ambasadorit Soreka, i cili në bashkëpunim me kryetarin e Bashkisë Tiranë kanë tentuar të ndikojnë në vendimarrjen e gjykatës kushtetuese. Nga ana tjetër, ju jeni në dieni të faktit se ne e kemi fituar gjyqin në gjykatën kushtetuese dhe nuk kemi asnjë informacion se si kanë votuar antarët e kësaj gjykate, por ne dënojmë veprimin penal të ambasadorit Soreka në bashkëpunim me kryetarin e Bashkisë Tiranë. Nga ana tjetër, ju bëjmë dije se për të gjitha këto veprime ne kemi informuar Parlamentin Evropian, ku i kemi kërkuar thirrjen në interpelancë ambasadorit Soreka, si dhe marrjen e nisjen e një hetimi administrativ dhe marrjen e masës për lirimin nga detyrat të këtij ambasadori. Po kështu i kemi kërkuar presidentit Republikës Ilir Meta shpallje non grata në territorin e presidencës, duke ndjekur të njëjtin format si atë të ish ambasadorit Boshard, dhe nga ana tjetër i kemi kërkuar dhe ministres së jashme, zonjës Gjaçka, shpallje non grata në territorin e Republikës Shqipërisë. Është disa ta herë që ky ambasador cënon pavarësinë e pushtetit gjyqësor. Për të mos shkuar më largë, keni parë thirrjen e ambasadorit për të kërkuar ankimimin ndaj vendimit të prokurores së Tiranës. Ne e shikojmë si një cënim në pavarësinë e pushtetit gjyqësor, ne e shikojmë si një lobim hapur në mbrojtje të interesave korruptive të kryetarit Bashkisë Erjon Veliaj, dhe për këtë qëllim i kemi kërkuar SPAK-ut sekuestrimin e gjithë pamjeve filmike brenda dhe jashtë gjykatës kushtetuese, po kështu i kemi kërkuar SPAK-ut konfiskimin e gjithë bisedave të telefonike dhe të gjithë aparatave të komunikimit, si të zotit Soreka, ashtu dhe të kryetarit të Bashkisë Veliaj. Jemi të bindur që kjo metod e ndikimit në sistemin gjyqësor, qof nga zyrtarët tanë, qof dhe nga ta ndërkombëtar, duhet marri fund, dhe për këtë
e ka në dorë spaku, e ka në dorë gjukata e posasme, të cilët duhet të dalin me një vendim të prerë. Gjysori është i pavarur dhe kjo është e garantuar me kushtetut. Nuk ka të drejt asë një ambasador të japi orientime, asë një ambasador të futet në një çështje të caktuar, asë një ambasador të bëjt takime jashtë agendës të planifikuar. Kështu që ne jemi të bindur se spaku do në përmjet e time të veta, do na japi të drejt dhe në fund ambasadori dhe kryetari bashkisë Veliaj do dalin para drejtësisë.